Dy peshkatar janë mbytur në det mbrëmjen e së mërkurës në Durrës. Mësohet se familjarët lajmëruan policinë kufitare rreth orës 20 të ditës së mërkurë për humbjen e kontakteve me dy peshkatarët. Policia kufitare nisi me njëherë operacionet e kërkim shpëtimit, ku bëhet e ditur se në fillim dy motoskaf nisën kërkimin në det të hapur, të cilat nuk rezultuan të suksesshme. Më pas nga njëri prej motoskafëve është parë varga dubl. Më pas nga njëri prej motoskafëve është parë varga e mbytur pranë kalatës numër 0. Rreth 50 metra larg vargës është gjetur trupi i pajetë peshkatarit Ndue Gjoka 53 vjeç. Ndërkohë trupi i peshkatarit të dytë të mbytur Ram Metalia është gjetur para ditën e së hetes pas kërkimeve intensive të policisë kufitare. Trupi 55 vjeçarit Metalia u gjet pranë zonës së Curilave në qytetin e Durrësit. Viktimat Ndue Gjoka dhe Ram Metalia ishin banorë të zonës së plazhit dhe dilnin shpesh për të peshkuar me varkën e tyre.